Edhe këtë martë zjarri ka qenë aktiv në lëndfillin e pushatit. Ndërkohë ka pasur një reagim nga kryebashkiaku i VOIDE-s Kristian Shkreli përmes një postimi në Facebook. Shkreli shkruan: "Prej 40 orësh po ndjekim me shqetësim dhe vëmendje maksimale situatën në lëndfillin e Bushatit, duke qenë se ky lëndfill ndodhet në territorin e bashkisë sonë. Ai ka një rëndësi të veçantë për ne dhe është në mbikëqyrje të vazhdueshme, edhe pse kontrata dhe mënyra funksionimit janë ndërtuar prej më shumë se 2 dekadash. Kjo nuk na bën të tërhiqemi nga përgjegjësia jonë institucionale dhe ajo personale për të qenë aktiv në menaxhimin e situatës." Shpreh keqardhje për çdo deklaratë të pamenduar dhe përpjekje për trajtuar këtë si çështje politike. Në këtë moment përgjegjësia është përbashkët, një ndjesë e sinqertë shkon për banorët e zonës, të cilët janë të vetmit plotësisht të pafajshëm dhe po përballen drejt për drejt me pasojat. Është një ajër që hyn në mushkujt e tyre dhe në shtëpinë time, nuk ka ata dhe unë, sepse shqetësimi i tyre është edhe imi. Kam kërkuar nga kompania përkatëse shtimin e menjëhershëm të ekskavatorëve me qëllim izolimin dhe tamponimin e zonës. Mirënjohje për çdo efektiv dhe strukturë të angazhuar në terren. Institucionet po vijojnë punën për zbardhjen e plotë të shkaqeve, ndërsa nga ana jonë mbetet prioritet gatishmëria absolute për të qenë pranë banorëve dhe për të menaxhuar situatën.